është koha e momentit që nisim komunikimin së bashku, por duke bërë me dije edhe temën e ditës. Jemi edhe në mes sezonit veror, por edhe ngjarjet e rënda që janë regjistruar kryesisht me Velipojën, kanë ngritur edhe problematike tjera. Ju pyesim shkurt dhe konkretisht, kush duhet i menaxhoj plazhet sipas mendimit tuaj, sipas opinionit tuaj? Shteti apo privati? Pra çfarë shikoni konkretisht? Diskutimi shumë i gjerë, sepse ndoshta privati edhe i mirëmban, po edhe çmimet, po edhe këto ngjarjet, shteti ka problematikën e vet. Edhe prandaj është një diskutim shumë i gjerë në fakt, edhe do dhe një analizë, por ju mund votoni edhe në sondazh.tv. 489 vota janë deri në këto momente, pjesa dërmuese, 85% thonë që plazhet, pra vijnë bregdetare, po plazhet, zonën e Rërës e tjerë e tjerë, duhet ta menaxhojë shteti, 11.5% thonë privati dhe 3.5% kanë zgjedhur alternativën, nuk ka mendim, le të themi nuk e kanë një opinion qartë. Marrim me njëherë telefonatën e parë në studio për të shfrytzuar gjithë kohën që kemi në dispozicion. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Urdhëroni, përshëndetje, mirëmëngjesi. Të lutem. Mirë më gjesur e pak zënin e televizorit. Pa tjetër. Më thuaj, cili është mendimi juaj? Sigurisht që plazhet do t'i menazër shteti. Sepse privati, ja po dhe gjojnë që po kërce pushka. Unë mendoj se shteti nuk i menazër në dotë, për daje ka lënë zdo gjë në mëshirë të fatit. Sepse që të menazër shtë plazhet, do thot që të kesh njerës, do thot që të kesh menagerë, do thot që këta njerës të paguar, por shteti yre s'ka lek, ka kupton, shteti po me lek borës për paguar borëzët. Jo thjesht menagerë, po du të kesh dhe punonjës që ta mbajnë pasë. Sigurisht pa, do të punonjës të kualifikuar, menagerën të mamë, mi për s'ka shteti, sepse njerëzit... Alo? Të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Sepse njerëzit tanë kanë ikur, a kupton, kanë ikur janë larguar nga vend, e kanë shkuar në për vendet tjera. Edhe nuk kemi njerëz në dhe këtu që të menagjojnë plazhet. Nuk ka njerëz për, nuk ka laboratori që të kontrollojnë ushqimet, a kupton, ne hamë ushqime të dekantinuara, ushqime, ne hamë bukë me hime, mjellë sërbë, a kupton, imagino se qa shteti kemi ne. Merëm himet që i marim për derrat, edhe bëjnë bukë. E këta dhe i shesin, këta dhe pasërojt, dikush pasërojt, shikojt me drogë, me droga ka pushtuar gjithë Shqipërinë dhe është vendi i parë në Evropë, vendi i parë në Evropë për droga, guptoni, imaginoti se kush. Po letalëve ne të shkretve me fukarejnve të ndjeve me qikë drogë, me përdej atëse, lindën fukarejnve, po vdesin fukarejnve. Pra kërë i shtetë jonë, shtetë nuk ka, nuk e një shtetë, e po vitet njerë me tjetëri, njëket nuk funksionojnë, gjukatat nuk janë. Prokurorët nuk eksistojnë, a kupton, gjukatë e lartë nuk eksistojnë, janë edhe 20.000 dosit, atje kanë gjenë stoqe. Zotrin. Gjukata kushtetuse nuk eksistojnë, imagino, gjukatë kushtetuse, thotë, shkojnë të presin Venecia. Po që gjukatë e ti, marri nga 4 milion lek në muajtë, more. Zotrin, po pëse të ka shkuar... Unë ka shkuar e për Shqiprim, Zotrin, më dëgjom pak. 150.000 lek vjetra. Më dëgjom pak, pëse të pas ka shkuar mundje me, pëse të pas ka shkuar mundje që të mbjellësh drogë? Êshtë e palishme. E palishme, zhe, po palejon shteti. O zotri, po shteti, kush fa mjetë drogën? Shteti bëjnë mjetë drogën. Ku erdi Edi Rama në pushtet, vajti në kërësyre, sa sot hasash i shteta. Dhe socialistat që kapëshin në hasash, nuk i areson dhe policia. Areson dhe kraun tjetër, kraun e djarë. Kush kapën nga kraun e djarë dhe Luxemburg? Kush kapën nga socialistat, i thoshtë e hezë vazhdo, di në Dragovë. Pra shteti nuk ishë një sonë, ishe 20.000 herë më një komunizmi i cili kishe shtet, po të kapte a e të futën në burg, kushtoj që t'ishe ti, kushe sot njëzit e Edi Ramës nuk futën në burg, nuk arestohen, privilegjohen, pasërohen. Ja kërë shteti Edi Ramës, të falderoj që më në gjohë e dashën. Falënderit për shëndetë së domë për telefonatën, njëcim me tira mendime, tira opinione, votoni në sondazh.tv, në ndishtni në përmjet rjetëve sociale po ashtu. Mirë më njësi, cilë është opinioni juaj? Opinioni im, une jam Jani nga Tërpoja. Po, kënajsi. Jam kryetari i fshatit. Kryetari i fshatit, e kujtë fshatit? Fshatit Traj, Tërpoj. Po? Edhe kryetari i veteranëve të zonës Firëzës.
Po, shumë mirë, gëzohem. Më thuaj atëherë, çfarë miraku ke? Unë kam këtë marak. Po. Ne kemi 140 deputet në parlament. Po. Ligjet nuk janë, se unë i zbatoj këtej, nuk janë përputhje kërkon me demokratin. Po? Shkojsh me marrë një makinë në ranë në bregun e Valbonës, duhet me paguë taks privatit, jo gjoja, kom shpina të javër. Ose shkon gurore me marrë makinë gurë me ba një nërdes, dikon duhet me paguë taks privatit, pa kur fa licence. Shkon bregdet me ula, del tjetëri, pa kur fa licence, pa kur fa gjojnë, ja, toka ime, toka ti tjetërit e vritën njëzit. Po? Këtë problem... Këtë problem e ka vetëm parlamenti shqiptar. Po? Parlamenti shqiptar dhëtë me i saksonue senet me i vun pikën me i. Gjithmon ujtë ka qenë shtetit, ujtë ku delë bunimi i shtetit, është i shtetit edhe në kohën e Lek Tukasinit, edhe në kohën e Skanderbeut, edhe në kohën e Zogut ujtë. Tash, kjo demokraci si ka prun kë sëj, sërë lopi, del tjetëri thot, ja, del ujtë në tokë teme, edhe nuk të la, ku ka këtu mërë burë. Ujtë është shtetit. Valbona zotri, shtetit është shtetit. E kuptoj, zotri. Dëgjo. Po, po, shtet. Jo, unë dua të të pyes pak me interes shumë shkurt, me që jeni kryetari fshatit ose kryeplaksi. Ti vetë aty si ja bënë, si e menaxhon, se besoj kudo ka problema ti ka e tjere tjere, si e menaxhon ti fshatin, që ndoshta mundu ja përsh një shëmbull edhe këtyre deputetve, apo kërë bashkjakve, apo ku di gjonë qëfar? Une e menaxhoj vetëm me mirë kuptim poblit, sepse kur shkoj tek nime e shtetit gjajt shumë pengesa dhe përplatje, ku nuk i ka vunë sendet në vi. Del një x presën e thot ujtë del në tokë teme, jo zëtë një. Nuk është e vërteta e punë. Duhet me arë shtetit me thonë, zëtëri, ujtë del në tokën e shtetit, ujtën shtetit, investor shtetit, për me bënë ju i sjelës. Du me të tregu një fakt edhe më së mu më mërzit. E fundit, të ludhem. Unë nuk mërzitëm, po mërzitën edhe që duan të telefonojnë. Ja, kanë ba në fshatin tim të deja një ujësjelës 3 km. Po? E kanë ba jashtë standarti. E kanë mbulua, e kanë put tubin me traktor. E kanë mbulua me traktor. Tash unë e fshat nuk kam që me i ba. Kam, jam mundua me gjitha forësat. Me shblokua, asë nuk gjaj përkraje të bashkia e Tërpojës, jo gjoja e ka bon pedeja, asë pedeja nuk më përgjigjet, asë qykata, asë prekaria nuk vjen me po këtë vepër, mund kanë me tri lache pa pikuj. Pra, këtu shteti nuk funksioner shokohë, asë prapë qeveriset, si kur në kohën e salës, unë e kom kujtua si po në shokje e lojë, po vënohen ligjet, kur qkojnë ligjit dhe në bregdetit, nuk ka shku në bregdetit, nuk ka shku në fatë ligjit. Janë vetëm parlament, me mbrojt një tjetërin, këtu dhëtë me ardhë, ju, gazetarë, e me i pa senë, që në telefon, po me i pa me pesu, e me i argumentua. Ok, mirë, zotri, të falenderoj telefonatën, të kuptova shumë qartë mënyrën e menaxhimit apo dhe problematikat, për shëndes, edhe je gjithmonë i mirëpritur. Më vjen mirë që si kryeplak, apo si le themi drejtues, apo i pari atij fshatit, gjithë situatat e menaxhon me mirë kuptim, sepse s'pari kjo është e rëndësishme edhe në bazë edhe të ligjeve të shtetit. Mirë mëngjes, përshëndetje. Kush duhet të menaxhojë plazhet, shteti apo privati? Këtë diskutojmë mëngjesin e sotëm. Urdhëroni. Urdhëroni, përshëndetje. Për shtetin besoj se shtet nuk ka. Po? Shteti ka marrë fun. Shteti është vetëm me korrupsionin, me poshtësinë, me gjitha të këqija që ekzistojnë në rrugën të thorë o shtetin jonë. Po? Këtu në Kruj, për shembull, që ka ardhë di Roma, ka inaugurua dhe ujësjelë të njëri, i thuj e di Roma, dhe hajde pi e herë ujtin, thuj. Si tha ka 24 orë ujë, hajde thuj i qivi e për në ka 24 orë ujë. Po? Bini një gazetar të shikojnë këtu ujë, që si u shky ujë, bini një gazetar, se ju gazetar do është, ta mund të angreni. Kot, që ta shofë Shqipëria, ta shofë në këtë poblin, jo që mund të bunin në gjithë, po vetëm binja,
Binë një gazetarë në Shqipnia ujësjelë si një vitë kruje, se qëfar ujti vjenë, se qëfar tuba që kanë fotu është ujti, nuk e dinë ne se qëfar ujti është. Binë një gazetarë, ju lutëm binë një gazetarë në Shqipnia. Ka që kisha. Okej, okay. Mirë falenderit, ne kemi kolegun në kruje dhe në fushkruje, edhe unë besoj që edhe këtë situatë më ujësjelësin e kemi trajtuar, por do të shohim, nëse nuk e kemi bërë, pa tjetër mbrëmi të kolegut dhe shojmë gjithë situatën që ju thonim. E së me tjetër opinion, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjesi. Të lutëm ule një pak zërin e televizorit. Përshëndetje, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi, zonë. Përsa i përket emë si keni vendosur atë, unë mendoj që në radhë parë herë kryeministri dhe e kena një gjuhë me vëmendje të madhe, ai turp ket që sot kriminalet hangshin kokat e veta. Turp ket që on, ne, familjen Goca e kena bashkëshatare, jenë familje ma në rumet i vendit. Bashkëshatare. Pra naj qeveria adesht, jo sot me nda ata shezvonet, ata ranen, adesht me marë masat që ishë për pare, jo sot. Po këtu nuk ka asë shtetë, nuk ka asë polici. Policia është më kriminalje në Shkodër. Nuk egzistojnë polici në Shkodër. Pra na i këtu duhet që shteti duhet që të vendosin jo sot, pa desht me vendosë qysh për para. Ne, unë që po të flasë numri 129, ka rrëth 6 mund që policia në jena pensionisa. E ka pezullu, nuk egzistojnë. Pra na i ku ka këtu shtetë, nuk ka shtet, dhe hangshin kokat e veta, po sikur të han kokat e veta, të menojnë për fëmijët e vetaj. Këtu kanë vdek të rimër, nuk merr asnjë mas, vetëm mërën polic të aman mirë që i vetaj, bardera se kanë bërë ka 3-4 që i kanë bërë shpijat, vetëm me korupcion. Policia këtu nuk egziston shtetë në Shkodër. Këtu ka përfonur çdo gjë. Përsaj për këtë Shkodrës nuk egziston shtetë, nuk egziston polici, nuk egziston shtetë asë venor, asë qenor, asë i fanë. Të falemderit që më dëgjove. Falemderit, zemë, falemderit. Unë të kuptohet, të kuptohet shumë qartë në mendimin, opinionin, apo edhe shqetësimin tuaj. Normalisht edhe pas reagimeve të ministrit Çuçi të hënën, apo dhe të kryeministrit dje, paka shumë vinë edhe këtë mendim i zonjës. Më shumë gishtë të drejtua të gjyqtarët e prokurorët që lirojnë, le temi, kriminelët, sa të përgjësia e policisë. Këto ka në qenë shëndrimet e ministrit dhe kryeministrit, se cili ka mendimi dhe opinionin e ti. Marim një tjetër komunikim për shëndetje, kush do t'i menaxhoj plazhet, shteti apo privati? Le temi ato zonën e Rërës, atje ku njerëzit qëndrojnë pjesë më të madhe ditës. Urdhëroni? Ne si jemi specialistë, nuk e dim se kush do t'i menaxhoj ato borsës, dim gjë popullin anë. Mirë, më thuaj atë që di atëre, jo atë që s'di. Po se di këtë, nuk jam djeni që t'ja. Po pra, më thuaj atë që di. Domethënë diçka tjetër. Një gjë. Kë gazet lexova, kishte ishte kthyer nga pushimet Basha që ka hallën e krimit se ai kriminu veni. Ka hallën e saj se njerëzit po vriten e po priten. Një gjë, do të them vetëm Allahu, ta kam thonë disa herë këtu për ditë. Çdo ditë duhet vritet një avokat e parë, një doktor, ta kam thonë një herë, do vritet një prokuror, edhe një gjyqtar, edhe politikan, duhet vritet ditë për ditë, po jetë vritet popullit thjesht për. Pa e kupton ti mërgja i bash, a i bandit, pa i qytë 2019, a i bandit, që të olim prej minut, e mbajnë mund shumë mirë shumë a gëthën të, pse duhet vriten një nga këto gjyqtar, prokuror, politikan, që a thonë ju, pse? Edhe atë avokat, këta i bëjnë gjithë pislijgjët në Shqipni, mërburë. Këta i bëjnë gjithë pislijgjët. Një gjovë, a i Basha, për inkriminimin e venit, a i herë, në thasë partë të japin logari, se ka vra 4 vjetë mes Tironës. A i ka gjithë i kriminumit të ty në partinë demokratike. Ja japë me emë në podeshe, se për dëja kemi qenë gjithë në andi. A i që hongër i prasin ljushje. Këja te që shise i radasa e shise i milion leka i gëtspolo, se ka pas drejtori një këtu prej tukene,
edhe e shiste një radace, i milion e gjusë, dikush do me thonë radace i pastruse shkollës, zotri. Ata janë gjithë të inkriminumën, të zinë, gjithë një kazan të kam thonë, të kam thonë edhe i herë tjetër, po ty nuk të vjen mirë. Nuk bëjnë vend tërë, ja, nuk bëhet vend i kështu si që shkërkojnë, njën i ikën, tjetëri vjen, kërkon basha, inkriminim, ka moj inkriminumë gjërë basha, bashkë me bandën e ti. Ta jenë t'i kriminu më t'i gjithë, ma nuk regulojnë vend të handi. Pa ne them që do në vraga një për ditë, jatë vritët poplë i thjeshtë, mërë qështë ka punë. Okej. Pa poplë ka vetë fajnë, mërë folja i Tropojani, po sa liberishe ka vratë 200 vetë Tropoj, ma i këtë, ma i t'jasi për gjithë, ma t'i vetë, mirë zëri. T'i gjithë njerëzit. Dakor, t'falenderoj. Banditën. Të kuptova, falenderoj, përshëndes për telefonatën, shojmë pak rezultatin e sondazhit, sepse besoj se është e rëndësishme edhe kjo tema, po kjo çështje që diskutojmë sot. Në përgjithësi mundohemi që të diskutojmë çështjet më të rëndësishme të ditës, apo edhe situatat dhe problematikat që shqetësojnë qytetarët. Me gjimin kulmin e sezonit veror, kush do t'i menaxhojë plazhet, për pyesim, shteti apo privati? Do të kemi mundësi që të shohim pak edhe rezultatin e sondazhit. Në sondazh.tv keni mundësi të votoni. Ok, ndoshta e shohim edhe pak më vonë rezultatin, marrim telefonatën e radhës. Përshëndetje, mirëmëngjesi. E kemi në këto mende dhe rezultatin e sondazhit, pjesa më e madhe, pjesa dërmuese, e pam edhe pak më herët, pra rreth 85% dhe 517 personave që kanë votuar thonë që duhet të menaxhoj shteti plazhet. Mirëmëngjesi, urdhëroni. Përshëndetje. Ok, shojmë një opinion nga Kastriot Gjoni. Përshëndetje. Mirë më njësë. A më pret një sekundë sa të ledzoj një opinion, do shta mund tjetë? Po. Kastriot Gjoni, që është një mikë e programit, më shkruan. Andi, thotë, mirë më njësë. Në lidhe me temën, thotë, deti dhe mali me pasurit e tyre, thotë, apo dhe mali më sakt, deti dhe mali me pasurit e tyre janë dhurat nga natyra, pra ndaj e të duhet jenë pasuri shtetërore dhe të shfrytëzohen nga shteti për forcimin e tij si shtetot edhe jo të përdoren si deri më tani mish për top. Shtetit mos esht, por të veproj sepse shteti ekziston. Të përshëndes e njerë, ndjes po besoj me dëgjove dhe mendimin e zotris. Jo, ami. Më thuaj. Jam dakord që shteti është regulatori. Nuk mundet shteti. Shteti duhet të reguloj gjërat. Bashkia, kushdo qoftë, apo qëndra nartë, qënë që ka. Êshtë regulatori morami. Nuk mundet shtetit të gjitha, që ose ne fajsojmë shtetit për shumë gjëra, po unë po tem diqka, Andi. Po? Unë që qyrë që në i ku a i Sani Berisha që thoshte këtë vrije, këtë dëdoje, këtë pushkatoje, këtë... To e që ndonë këtoj të gjëra i ka drejtësia. Shteti është regulatori. Dhe nuk mirëmbar, plazhet i mirëmbar më shumë privati. Si në gjithë botën moradi, ne nuk do bëjnë zjerim regulatore, nuk arim do të shpikim gjerani. Shteti është regulatori, pra aji duhet i qëndoj në kokë të paguaj taksa të mbaj si që ka në regulat gjitha. Sepse nuk mund të mbaj gjithë vijë në bregjetare shteti. Ka abuzu së plot. Po këtu është fatkesia me madhe që këtu e marri rada të portët. Jo ataj që ka në berit, adi. Kjo, pra daj po them, shteti është regulatori. Që shteti duhet i të avversoj dhe atë që punon me pjesë. Jo aji që paguan më shumë dhe pasaj për dorë dhurët. Kjo është, adi, këtu duhet i ndajmë gjera. Dhe s'duhet të flasin këshu këta amano e të vënd në diktator. Dhe vdikë mën me atër në Verogjën, se e zërëngoj. Po pas ka qenë shumë i mirë, këj popull këshu da shka diktator. Që Edi Rama ka fajtë, që pëse duhet të vërë, ti thot prokurorit këti bëhe këtë vrije, këtë daje kësh, jo një kësh. Jo, adi, jo. Jo, shteti është regulator, të vendosi që i bas ligjeve të tjera. Okej, kuptova të falenderoj, përshëndes për telefonatën, falenderit, jemi pritur, edhe telefonoj një zëtërin nga Vlore, pra që ka i vi përgjëtarje dhe letemi ndoshta ka një opinion edhe më qartë për një qështje të tilë. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Urdhëroni. Mirëmëngjes, zotë Andi. Mirëmëngjes edhe nga ime, nga në telefononi. Nga durë si telefonoj, po si ka mundë si mërbur këta njerëz nga jenë me vrasje në goj, me lafet më të ndyra, krimi, ajo, nuk kanë pikën e mëshires, nuk kanë pikën e njerëz i lakot. Po? Të filosh nga ure Dalani deri
te tuti në golem, nuk shikon një hapësirë për të vend një çadër ose të shtrosh një peset për të bërë plazhër burë. Janë të gjitha nga dhe ombrellët e hoteleve që janë bërë anësru. Prandaj po e pyesim që kush duhet të menaxhoj plazhin atë hapësirën e rërës? Unë kam qenë në Greqi dhe këto i kishte bashkia dhe çadrat të gjitha me plazh i bënte bashkia. Dhe i vinde në përplazje, ishën të lira, venin njerëzit, venim në mërë të uaj, që pas venim, të imin një qadrë bosa, dhe. Rinim edhe asë, ato hotelet që a kishin për para, ose lokalet që i kishin, dhe. Kishin më tepër nga 30 krevata, nuk u linda i të shtronit. Do, kishë plazje të lira që të kënaqeshin njerëzit, me familjet, me fëmijet, me djetët. Nuk kishe as zënje, edhe zënje, po të kishe vetëm nga një shqiptarë që zishë me njëri tjetë dhe ishim gjakë dhepë. E dyta, edhe për këto tregtarë të ambulantë në për plazhe. Edhe kjo gje e mire, se nuk ka tjetëri dvejnë lokal. A i shetë karikën, 2000 lek një kafe, thot. Që 2000 lek një kafe mërë burë? Sa është dita e punës që merë punëtori? Ka qenë një... Ta dhe sa për që për forum ta e sëse shembu, një suflake, një milet. A i të dhe në dhe të ullesh lokal 2500, si ka mundë si mërgur? Dëndaj, sa bulan, kam birë këtu të plepët, nga plepët diri dhe i lije kam birë, 5-6 lokale, tani në kone fushatës, kam birë, ta të takodhën në rejnë, unë gritë në lartë, unë ka në pak, ka të dytë, me... E qartë, okej. Si ka mështë, për në janë nërtimet pale, janë në sytës këtyre, vjen policia të ambulanti i këti, thotë, që se e veja i privati që këtë dheri klubin dhije, bëllet i thotë, mos piqë këtu të rrugë, thotë, dove të lokali ati, dhe të lokali policit, dhe buon atë dhe lokali ullet pi, i landeri që i beri. Okej, e qartë, mirë, falenderit. Njerëzit të shtrohen të ullin kogën, qikojnë punën për qeveria, si që kemi kogën, ashtu e kemi dhe qeveria. Okej, falenderit, përshëndes për telefonatën, e si me një tjetër opinion, urdëronje. Unë një pak zërin televizorit, përshëndetje, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Andi. Përshëndetje, të gjë shumë mirë. Andi, unë për të parafolës nuk më vjen keqë fare, po nuk di që kanë që i bënë historikë saj puna, aja është e qartë si drita e djelit. Shteti ka përgjësi, sepse edhe me di, ujrat, prejnë, një shka që është në natyra, është pasuri e shtetit. Pra, shtetit duhet të menagjoj, pra, Ministria e Turizmit duhet menagjoj plajët së bashku me bashki. Por, tashti, është dhonë, është pak dhonë, kjo punë, kush e merë licencën, kush, kur bëhen këto matjet, kush i tako kjo, duhet ishën bërë andi. Tashti për mua, kjo është që kofini pas të vjelit, sepse u vranë 4 vetë. Për mua, duhet ishte bërë kjo punë, dhe të mos i ben fajn asë njëri tjetët pëse, përshaj ka shteti, është shteti. Shteti i menagjon këtë punë. Edhe asë kusht tjetët, privati është dëtëruar të zbatoj atë këtë thotë shteti. Pra, jo të bëjë si të doj qefit paguj që lek a i që ka para, edhe të bëjë ligjin atje në Velipoj. E pasaj të nëzgjeri kulturën, automatikun dhe të vrasi një fmi, ose të vrasi 4 vetë, po, ke qare, për të mishë. Do të temë që në fund funit, unë nuk e di pëse më shojnë farë, kjo kështu a kjo është to, ore, se cili ka mendim në vetë gjanëm dhe unë ka mendimi tim, por nuk është faja s'kujt, i shtetit. Dhe të mos janë herë një i tjetit, e sa për atë, pjerim dreun, unë kam një rezervë, ose kam rezerva. Aja është, është shtetit atje. Dhe dërhyrë ati, po, ajë përma, është kërëtari bashkisë përra. Ajë duhet të kështë bërë një farë punë, edhe nëse shteti, kjo është bashku me shtetin puna, se djerë i ishe dëbutet, ashtu, duhet kështë bërë një qka, që
që të mos kishte agravu situata. Për mua personalisht, nuk e ka bërë mirë të tyrën. Ai letjet i majtë, të dhe unë i majtë jam, unë nuk e problem i majtë jam, po jam fundi 70 vjeç, ta që së presës gjëma. Por, ai duhet të bërë të më mirë të tyrën. Sepse shkoj për mirë atje quen për të regullu gjenje, nuk e quen për dreka dhe për darka. Okay. Mirë bëri kimonet atë komunarët e Kosovës. Mirë bëri. Pa ma, të bëndë dhe këtaj ma për para. Okej. Okay. Në papsh. Mirë falenderit, përshëndes për telefonatën. Shumë edhe një rezultat në sondajit. Marimi telefonatën, pas shkëputemi në pak reklama. Si pas mendimit dhe opinionit tuaj, kush duhet ta menaxhoj plazhin, shteti apo privati? Nisur edhe me ngjarjen e fundit në Velipoj, ku patëm ngjarje të rënd për menaxhimin e territorin pjesë shumë vogël, pra mes dy hoteleve, dhe gjithë diskutimin dhe debatin, apo edhe atë se çfarë gjen konkretisht në plazhe çdo qytetar, atje ku ka privati që nuk lejohet me zika disa hapësira publike etj. Etj. 532 vota ndërin këto momente në sondazh dhe mbi 85% thonë që plazhe ti menaxhoj shteti, vetëm 11.3% thonë që ti menaxhoj privati, 3.4% kanë zgjedhur alternativën nuk e di. Marrim një tjetër komunikim në studio, më pas në pak reklama. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, Andi. Mirëmëngjes, zonjë, mirëmëngjesi. Tani, fatkeqësisht shkollën ndodhi kjo ngjarje e rëndë, po si mendon? Po mira, shteti më Andi, po që na vetë telefonata flasim dhe kur njëse na tonë një mena, kuptan, si do bojmë herë, edhe nuk do të bojmë herë me këta, me këtë shtetë që ka na, edhe zdo shtetë, se i kojnë tash 30 vjetë, nuk ka është dhe shtimjet këtë shtetë. Tash 30 vjetë ata, këthehen ka duin ata. Popri flenë se nga kanë shti në grinje me një tjetën dhe do vazhdojmë një shto. Pra shteti duhet me funksionum. Pra, me shteti me bashkin, ku nuk din me punu, ku do bojmë hajna? Aj, Edi Roma me Valdona Ademin, ata nuk s'kjen ka shkuaj, nësë po gjajnë në rahati për shemë për të njën e poprit. Nësë po thëmë për të njën e të në, po për popër sa ka menon në askush. Pra, shkën e banë fest, se me një qërëshorë hapet plazhi Velipojës, edhe aja s'ka caktu venet, zin nga shtetit, zin nga bashkia, se njën apon dhe ta kjerë, së zban. Pra edhe popri, a që rodit për menimin tem, është për qa një parë mënyre, pra kja është gjëna. Se për 1.4 ore, mu që, kja disfate, mu bon, kja taksira, kja është gjëna i mas. Edhe ku po shkojmë, se do shkojmë pra pjeshtu. Se na kur s'po di mu marrë vesh me një tjetin, edhe shteti, edhe shdo polis nuk mund vinë shtë njeri. Pra gjë kur duhet me pasë me të mkogë, që ose njaja pronë nuk ashtë e jutja, shkoz gjëve pronën, gjaj venin se ku ashtë i përstachëm, atje se dhe punen. Pa jë e hangë breshi veç pushë, veç sika, veç vrasje, nësë po njëmë gjënë tjetër, ta është 30 vjetë, e ku është popën e popën, se nuk a ka adreshi shtetin asë bashkin. Shkët e bashkia nuk gjë drejtësi, shkët e shtetin nuk gjë drejtësi, pra popën kanë gjithje këtë njërën, po nuk kam njërë kjo përmenimin temë. Me prunë, me pas prunën tonë e për zotës e përsej se vejë për të rratë pushka ati tjetërit. Jo prunë a huj. Pra e tu këna shku, se nuk këna në gjishën nasë si popullë herë, ne na kanë përqarë një forfet, si mod nuk do kësejnë andërman, e pas të pas drejten vërhoxha, si asë në ko hopë rrugë, në ko majtë tonë me të nëllë në si oto kuka, edhe këtu po shkujmë. Hapsira modhe, jetu a këna qënë. Pra në kurës dhëmë një tjetërin, s'pët dëna shteti. Shteti duhet me funksionu 100% më zëtëni. Me një qërëshorë, aja desh në maj, mu do këta gjonat që janë. Qaj të kanë poplit me o do poplit, qaj të kanë privatit me i do privatit. Po këtu që mjerë gjoman. Tu për zotër, këtu a bo një vend, unë jetu ku jetëj, me thonë me një se jena një jetë së di, para 50 vjetë dhe në kënë më mirë. Bile këna ne në punë tonë, këna shku punu jo të si bashkia, tash asë këna ku punojmë, asë këna ku me lybë drejtësi, vështë të dalim e folim e to dhe gjonë këna ka zgjidhëm, se të në ka zgjidhëm gjonë, së të këna prisë përshë. Pra kja është fatkesi, për isho dhe jo mbjot zoti me të kërës poprit, e gjenë një mënyrë për bashkë. Si mas me shkuën këtë fatkesi, sa ata njës do këthejnë ma të shkreti. Okej, mirë falenderit. Isho dhe bërë zoti ma mirë mandi. Kemi gjithë hapsirën për të marë tjera komunikime dhe tjera telefonarë, vjojme shtupi ditës dhe ju, dhe kemi folur, kemi diskutuar për
hapsirat e plazhe për vijën bregjetare, duke ju pyetur pas ngjarjeve të fundit edhe reagimeve. Sipas opinionit tuaj, sipas mendimit tuaj, me atë që shihni në terren edhe me ngjarjen që ndodhi, kush duhet të menaxhojë plazhet? Pra kush do të menaxhojë hapsirën e Rërës apo të hapsirën ngjitur me detin ku vendosen edhe këto çadrat apo edhe shezlongët, shteti apo privati? Si mendoni edhe si e gjykoni? Shojmë pak edhe rezultatin e sondazhit, mënyrën se si është votuar deri më tani. Në pjesën dërmuese, pjesën më të madhe në fakt atyre që kanë votuar kanë thënë se plazhet duhet t'i menaxhojë shteti, madje edhe në mbi 85%, afërsisht 86% e 562 personave që kanë votuar deri më tani thonë që shteti t'i menaxhojë plazhet. Marrim telefonatën e radhës. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje, mirë se vjen, na ke mungur. Njëse djera, e dishe njëse e ke shu t'ja di standarte këtë. Jo, se kam standarte, nuk e munguar me të vërtet. Nuk pranoni, e ma së njëtoni nga kini mungu. Jo, më ke munguar vërtet. Ne, se haqë, të shi ti tonën unë demin. Po jo, nese më po të them me shpirt, tani ti s'beson shdo gjë, as gjë s'beson. Ma si hinë punë shpirti tani, se nuk është. Po jo, po të them se ndje, pra më ke munguar. Ashtë shumë, ashtë shumë. Okej, mirë, më thuaj, d'akord edhe. Po, të shi, këtë puna menagjimit shtetis, në qëfar kuptimit, mi menagju një shpërnda, për shumë, apo mi përduar me fitu me marë të lërë në shtetit vetë për saj. Po, po, me i menagju dheri në fund shtetit, jo thjesht me shpërnda, se po shpërnda më vëndu e menagjoj privati. Kuptimi, kur themi shteti dhe menaxhojmë edhe shtetin, kur themi privati. Privati gjithsesi, thonë, kërkon kushte më të mira, njëri tjetrit nga shteti, nuk den shtek për abuzime njëri tjetrit, por në këtë mënyrë që është menaxhuar shteti, jashtëzakonisht këtë. Të nuk duhemi u ashtu kërkuj, që thonë pa një zorje të ma përpara, po përndan të botan atërin, aja duhet adin, ose kur nuk e din, duhet edhe ju një sjaru që nuk i shpëndan ma bashkia këto vendet për zhezdonget, po i shpëndan Ministri i Arsimit, aji, që kuaj, brindi... Jo i Arsimit, i Turizmit. Pardon ma që nga i morë, nga i morë e nga të marë burë. Po... Ai pamfleti konsiderohet komargjie drejt në rëndë, se drejt në rëndë, se bashkia nuk ka, bashkia nuk, kër i ka nda bashkia, Voltana Ademi nuk ka në zilanë. Në marë që përplasja dhe mund të genë, por me shku puna dhe rritu, sa me shku po marej qëshori, me kënë zonat pa ndame, kërështë skandali, për. Që me thonë, këtë sështetit njështohës më bërë arrogan, metan në kësë. Jo ma pak para dytisht një qka lezume se si sive të i kërëtari bashkis të Lezhës. Pjeri Ndreu e ka, kërëtari bashkis Lezhës e ka Pjeri Ndreu. Me polis, ligje jam mështë dhe. Që me fort dhe ti ma me ka se njështë më bërë, kërës kërën që me fort. Pa zati kur vetë në njërëzit në të fitohë... Oke, të ludem. E ti është pa thonë, të ludem një sekundë, se më kam e si marak dhe që prej ditët të kalume. Flasim në të njërë qërën a thonë, ato persona, ose ato ideatorë, ose ato përkras të aty në ideve, dhe e kanë persekutu gjërshfishtin, sëti asë vorë nuk i kanë donë, e sëtë në qërën e më thonë, i madhi gjështë fishta, ka thonë për Europën, o Europë, filanja. A ne, në losin torën, thonë në nëshkodër, torën. Okej. Mirë, Zëdri, falemderit. Të përshëndes, që të mos zjatëm edhe pa fund, marim një tjetër telefonat në këto momente. Urdëroni, përshëndetje. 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 Lutem ule pak zërin e televizorit. Po ullë pak zërin televizorit, nuk kemi shumë ko për të zgjatur shumë, më thuaj, cilë është opinioni juaj? Vali... Urdo? Ulla. Mirë bërë.
Unë do të them këtë se çdo edhe mali, edhe ujrat, burimet, edhe bregdeti janë të shtetit, nuk janë privatet. Po? Ma falë, po? Se kam ullur mirë një sekundë. Shiko, çdo gjë, shiko fillimisht çdo gjë pasurie e shtetit ka qenë, në po janë prona të shtetit ose në pjesë më të madhe. Duhet të menaxhojë shteti. Më pas, e pra, po kush duhet ta menaxhojë? Kjo është ideja se edhe nëse do shteti ose shteti duhet të menaxhojë. Ai që ka bërë një hotel atje me leje, si e ka bërë ai? Apo ka bërë leje që shemi fare po. Ai të punoj të gatuaj atje çfarë do të hanë natë, çfarë Cezara ana hiç, ka bërë ai. Kështu që ai mbaja se ti takon, jo atën që si takon. E qërë. Këtu më duke sikur, këtë më dhem i thë një lafje, këtë më djek. Dhe dhe shteti janë njerëzit më të privilegjuarit janë atje që va ka në vetë, këtu apsira, edhe më vjenë i qikësi zata një tuak, të se busojnë apo të tuak eqin. Okej, mirë. Plaqi, rera, duhet jetë shtetë. Kush do të shkojë, këtë do të shkojë atje, atje e popullit jo e atyre që i kanë zaptuar. E qartë. Mirë, të falenderoj. Përshëndes për telefonatën, shojmë pak rezultatin e sondazhit. Të uroj një ditë mbarë, së fundmi pra, sepse e pamë dhe pak mirë, por nuk kemi më kohë për tjera telefonata. Në mendimin tuaj, në opinionin tuaj, në logjikën tuaj, kush do t'i menaxhojë plazhet, shteti apo privati? 574 vota e ndërri në këto momente, mbi 85% thonë që ti menaxhoj shteti, 11% privati, 3.5% kanë zgjedhur alternative nuk e di. Vjonit votoni në sondazh.tv. Në këto momente, më njërë do zhvendosim me qarkullimin automjeteve në kryeqytet, për të parë çfarë situate kemi. Në dy ditë e para të kësaj jave, fatmirësisht, në lidhen e parë, në orën 8:10, pra si që ne bëjmë, zakonisht nuk kemi pasur shumë trafik, ndërsa lidhja e dytë rrethor 8:35 ka pasur pak vështirësi. Por shojmë disa pamje në këto mendë, do të kemi edhe Eldin nga Taxi Lux Albania për të parë që situatë kemi. Jemi me këto pamje tek zona e rrugës së Kavajës. Këto janë pamjet shumë në këto momente në ekran, edhe i shohim pamjet, pra Eldi do të bëjmë dije nëse ka apo jo shumë qarkullim. Eldi, përshëndetje, mirë mëngjesi, të shoqje në lëvizje si çdo mëngjes, çfarë situate kemi sot? Bandi me mëngjes të përshëndes, unë ndodhem një nga pjesët më të rëndësishme të Unazës, është pjesa e poshme që lidh jo vetëm aksit kryesor, por edhe segmentet e Unazës. Në fakt, sot Andi ka probleme me trafikun, zakonisht fillua mirë fillim javën, lidhjet e para nuk ishin probleme, sot ka trafik pak të në aksit kryesor dhe pak zhvillim në për Unazë. Aksit kryesor e rruga Durrësit vim nga autostrada përballemi me trafik të rënduar të zona e Laprakës, duhen 2 dhe 3 semafor Lord Byron t'i api mundësi këture mjetëve dhejte kë kryzimi me rëthrotullime në Zogut Zi dhe ajo me efekt trafiku nga Palati Sportit Aslan Rusi Andi ka filluar shumë erët levizje drejt rëthrotullimi dhe shpërndarja në Unaz gjithmon njep efekt trafiku. Ndërkohë që mund të them për rrugën e Kavajës, 2 kryzime me trafik, Ishmistomame dhe rruga 3 dëshmorët, ndërkohë që ka një pozitive në këta aksje e kundur ta që drejt kombinatit, poli kundur të leviz me ritëm normal trafiku për drejt kombinatit ose dhe drejt daljes për të tuar drejt Durrësit. Mund të them që rruga Drita Nozha e jo vetëm hyrje, por edhe dalje, Andi, se zakonisht to fund muaj dhe fillim muaj gjithmonë janë, do jenë datat që do kënë trafik, sepse dhjet 10 ditë mund të jenë levizjet bënda 10 ditë, data 1, data 10, 20, 30, do nga përcjedin me situatë trafiku. Ka probleme dhe rruga Elbasanit, jo nga Fakulteti Ekonomik kryzimi parë, por kryzimi 2, kryzimi Ismail Qemalit, me Bulevardin Barancuri, pra drejtë Unazës, me trafik të rënduar. Po ashtu dhe Unaza, kryzimi Mine Peza, duhet të japë një lajmë shumë të mirë për rrugën Mine Peza e përfunduar ri asfaltimi. I ka dhe shumë mundësi mjetëve, unë ka muhtuar dje, Andi, mbi 3 rrugë të rruga Mine Peza dhe ishte kënajësit levizje, jo se s'kishe trafik, por pakten asfalti mirë ose infrastruktura mirë i e punësit mjetëve, jo me 200 orë, po me 30-20 km/h, ajë sa është kodi rrugor, që të ecin
në pra në këto rrugë të mira të asfaltuara shumë mirë me infrastrukturë të jashtëzakonshme. Ndërkohë që lëvizja në Unazandi, vetëm në pjesa me Don Boskon dhe pak probleme si Rikodra, Unaza sipër me përveç pjesës poshtme nuk kanë probleme, bulevardi Zhandark nuk e dia do të besohet që lidhja parë i bllokuar përballë martinitetit të ri deri tek kryqëzimi rrugës Elbasanit, shumë trafik. Bulevardi Zhandark, Gjergj Fishta i Kalushëm, po ashtu dhe bulevardi Baramcuri nuk kanë ndonjë trafik, vetëm pak në përkryqëzime, por e përgjithshmja të gjithë bulevardet përveç Zhandarkut kanë ecuri normale. Unaza vogël 100% e kalueshme, mund t'ju jap një informacion për numrin sakt afërsisht të mjeteve që qarkullojnë mbi 20.000 mjete. Andi sepse kanë akset kryesore edhe tani që po flasim bashkë, kanë hyrje të lartë për Tiranë dhe besoj që edhe lidha dytë mund t'na japi pak situatë trafikut. Deri tani jemi 60% e Tiranës, ka pak trafik jo të rënduar, të bllokuar që siç kemi pas dikur, por duket që një është një mëngjes që na ka bërë të mundur të lëvizim pak me trafik ditën e sotme. E qartë, edhe shumë shkurtimisht sot u kuptua ndryshimi nga dy ditët e para, pra të hënën edhe të martën kishim situatë më të qetë, sot ka pak lëvizje orari momentalisht. Pra shkurtimisht pse ky ndryshim? Shumë shkurt. Andi zakonisht unë mendoj që njerëzit përgatiten për thërë sezoni i tillë i plazhit dhe të shkojmë në vendet bregdetare. Tani ato që nisën për pushim me datën 1 e mund ta shfrytëzojnë dhe datën 30 pra nisën që sot për ta arritur pra të nesër në plazh. Pra duke u nisur sot dikush mund të nisë edhe nesër. A kupton Andi, po duke qenë se sot është ajo ndjesia e të padurruarit të kësaj temperaturave kaq larta në kryeqytet që sot do jetë piku vapës, mm-hmm. dhe besoj që Andi, besoj edhe më bëri pak përshtypje dje orari drekës, ora 13:30 deri mund të them deri edhe rreth orës 3:30 të drekës, një Tiranë totalisht e bllokuar, por nuk e kuptova mbase nga ajo temperaturat e larta mundohen që të ndjejnë të gjithë mjetet. E qartë.